Në pritje të startit kampionatit kombëtar të moshave për kategorinë superiore, Federata Shqiptare e Futbollit po organizon ndeshjet e Kupës së Shqipërisë, ndeshje të së cilës po zhvillohen me sistem eliminimi. Dy ekipet e Akademisë Vllaznia, U17 dhe U19, janë përballur ditën e shtunë përballë ekipeve të Kuksit për 17 vjeçar dhe Partizanit për 19 vjeçarët. Këto të fundit, të drejtuar nga trajneri Luan Zmiani dhe Gjon Kola, kanë arritur të kualifikohen në gjysmëfinale. 2-1 në favor të Vllaznisë U19 ka përfunduar takimi i çerekfinal përballë Partizanit. Një ndeshje që djemtëri Kuqe Blu kanë demonstruar një nivel të kënaqshëm në fushën e lojës. Pjesa e parë do të mbylli me rezultatin 1-0 në favor të Vllaznisë, me gol të shënuar nga Gruda që në minutën e dytë të ndeshjes. Kuqe Blu vazhdojnë të luajnë mirë edhe në pjesën e dytë, kur jo vetëm ruajnë avantazhin, por në 85-ën minutë dyfishojnë shifrat me anë të Çardakut. Një minutë pasi kishte filluar shtesa, Partizani shkurton diferencën me anë të Haxhiut, por pa arritur të frenojë fitoren e merituar të Vllaznisë me rezultatin 2-1. Fitore kjo që e ka dhënë Vllaznin U19 në turin gjysmëfinal të Kupës së Shqipërisë. Suksesi i 19 vjeçarëve nuk pasohet nga skuadra tjetër Akademisë Vllaznia U17, e cila ndryshe nga performanca fazës së parë nuk ka arritur të kualifikohet në turin gjysmëfinal të Kupës së Shqipërisë në futboll për moshat. 80 minutat e kohës së rregull ndaj Kuksit U17 kanë përfunduar në barazim 1-1, ku për Vllaznin ka shënuar Barbullushi në fillim, duke barazuar më pas nga Bytyçi. Pas gjuajtjes së penaltive, Kuksi ka fituar 4-2, duke u kualifikuar për në turin gjysmëfinal.